ata kanë votën më paktën. Kështu që nesër kemi 15 shtetë nga 50, bile edhe, me qenë se është garë brenda partisë, quhet edhe territoret, edhe Puerto Rico për shembull, edhe US Virgin Islands, Guam për shembull, ata kanë varet nga rregullt të partisë, bile edhe po. Ne Republikanët ne kemi votat, ne quajmë votat të ndryshme për ne që jemi diaspora, ne votojmë brenda shtetit nga erdhëm në Partisë Republikane, kurse Demokratët e kanë një grup me vetë dhe kanë një ose dy delegat që përfaqësojnë vullnetin e tyre. Po, zonë Grefort, flasim për të dy kandidatët. Cilat janë pikat e forta që janë duke përshfaqur gjatë kësaj fushate? Qoftë Biden, qoftë Trump? Në fakt, ne të gjithë në Amerikë edhe në botë, ne mund të krahasojmë ata të dy shumë thjesht, sepse nuk jemi duke folur për teori, të dyja ka qenë president për 4 vjet. Të dyja kanë dobësi shumë të madhe, mund të themi, dhe bile nëse do kishëm e pyet para një vit, unë do mendoja që as Trump, as Biden dhe ishte kandidat, por në fakt ne kemi të dyja që janë kandidat. Janë të moshuar, le të themi, kanë provoje, këta është diçka pozitive, por në fakt është diçka që është pak shqetësuar për Biden, sepse ai nuk është gjithmonë, le të themi, në metro. por edhe Trumpi ka shumë probleme me vetë, me qenë se është lidhur me ngjarjen e janar të 6-it. Diçka që është pozitiv për Trump është që kur ai ka qenë president, ai flisë me fjalë të ashpër, por ne nuk kishim luftë të botë, nuk kishim problemet në Ballkanin e Serbisë dhe Kosovën, nuk kishim problemet me Izrael dhe Hamasin në këtë nivel, nuk kishim luftë që ishte aktiv midis Ukrainë dhe Rusia. Kurse me Biden, ndoshta ai është më i këndshëm, por ne kemi shumë problem në Ballkan tani. Edhe jo vetëm, ne kemi edhe problemet brenda Amerikës. Probleme në botë si pasojë vendimeve të Trump, po thoni zoti Grefort? Nuk është që ata problemet, le të themi, midis shqiptarët të Kosovës dhe serbët nuk ekzistonte në kohën e Trumpit, por kur ai ishte president, ne ishim duke folur për si mund të bashkë investojmë. Bile ishte edhe një marrëveshje që ishte bërë në shtëpinë e bardhë midis të dy palëve, dhe ishte duke përfshirë edhe Izrael, kështu që nuk është që ata problemet u zhdukën ose ishin avulluar, kishin problemet me Izrael edhe disën nga fëmijët e tyre në lindjen e mesme, por Trumpi ishte duke bërë marrëveshje paqësore me ata palët. Rusia kishte marrë Krimea gjatë kohës së Obamas, por gjatë kohës së Trumpit ata nuk kishin bërë asnjë gjë, nuk është që ata nuk kishin gjëra gjithmonë të mirë me Ukrainë, por prapë fakti është që ata nuk kishin luftë. Kështu që këta pikët janë pozitiv për Trump. Për Trump, ne kishim një marrëveshje që ishte më të mirë me Meksikën për imigracionin, dhe kishim, domethënë, një trend që ishte më pozitiv. Tani kemi pak a shumë kaos atje. Edhe është vështirë. Shpresojmë që nuk do kemi ata problemet me Covidin ose diçka ngjashëm, siç e le të themi, rrezoi pak a shumë president i Trumpit, sepse besoj që ai ishte pak i dobët me disa nga pikët e menaxhimit të Covidit, por prapse prap shohim si do votojmë.